E para është gjithmonë kur përballem, kur përballem me këto rënjet e vetbesimit, atëherë gjithmonë uh, ë dalm kjo sa po e vlerësojmë veten tonë. Pra nëse ne fokusohem shumë te vlerësimi i jo, on, për shembull, qofshin edhe punë të vogla dhe sa do të imta qofshin, po me vlerësu se ti arrite me bë, ose kaç kishe mundësi sot me bë. Pra mos me i vendos vetes në një, si më thonë, një nivel shumë të lartë ose një barr aq të lartë të cilën ti nuk mund të arrish. Po për shembull me me koordinuar me kohës, kohës edhe arritshmërisë që ti mundesh me me po me jap kohë vetes. E dyta, me qen të më çën të mëshirshëm me më veten. Çaj bie me koni mëshirshëm me më veten. ë uh, me me koni mëshirshëm me më veten i bën që mos më rëndu veten, mos më dhunu, mos më abuzu veten tonde me ngarku për të mundësive dhe kapaciteteve që. Për dresa zotës në nga kanë ngarku ki. më shumë se ne mundemi me bëjtë. Pikrish, kështu që a, uh, kur ne e kemi parasysh këtë, atër i bie që na po e kursejmë vetën. A mund është në shlak mija e të pruma jo që neve në banë mes të ngarku vetën? Po, për të jesaj jo, po, që a, a uh, mundemi. Në të po për ato atë onën për shemë pozitive se qka kishtë me qenë ose ideale, qka kishtë me qenë ose qka kishtë me qenë, me qenë rekomandushme për këta personat e cilët po përbalë me sepse në aspektin praktik po, ne qesim, si me thonë, qëllime shumë të larta, uh, si me thonë, kemi synime shumë të larta, dojmë i mërime qdo kush, nuk përkojnë kërkun me kushtet dhe me rëthonat në cilën na jemi, e tjera tjera, do më thonë shumë faktorët të cilët na nuk i shqyrtojmë mas njëherë me vetën tonë, po vetëm dojmë i arrit dhe në fund përfundon e arrit e ose nuk e arrit e dhe kretë gjendja emocionale, psikoemocionale, varet nga kjo, e ke arrit ose nuk e ke arrit Mirë po, nëse i shqyrtojmë në disa faktorë tjera të herë, ato kishin me në ndihmu shumë, a shumë që me qenë pak ma, a, si me thonë, pak ma qetë dhe pak ma a, në hapat të sigurët. në këtë rrasë përshamë, kjo pjesa e vetë vlerësimit lë unëral shumë të rëndësishë, me vlerësu nga fillim e vetën, sepse nga zakonisht jenë prirën me pa vlerësimim prej të tjerëve, dhe derisa na jemi të fokusuar, kem fokusin vetëm kur të tjerat na vlerësojnë atëherë me veten tonë, atëherë kjo nuk kam na dhënë shumë hapësirë na më pas vetbesim ose në punët tona. Kur na filloi me nda at fokus, nuk themi që mos që me na ndijas një herë se çka kanë më thon tjerë për ne. Jo, sepse dashëm apo s'dashëm ne kemi më marr me tjerë, sepse ne jetojmë jetojm në një sociale, ne jetojmë në shoqëri, ne jetojmë me njerëzit. Dhe normalisht që njerëzit janë të rëndësishëm për ne. Por është edhe ajo doza e cila për shembull na duhet me pas me veten tonë, e lidhja që ne si me pas. Ne ne shitet edhe me ditë prej kujt marrim këshilla dhe komentime. Gjithmonë këshilla nuk merret prej gjithkujt.